Sali Berisha zbulon prapaskenat e forta tregon postin e lartë që ambasadori amerikan ka kërkuar për të emëruar Sander Leshajn. Ish-kryeministri Sali Berisha ka komentuar zhvillimet e fundit politike. Ai përmendi një detaj kur tha se askush nuk mund të më imponohej që unë të emëroja një president që më kishin propozuar. Kërkonin të bënin Sander Leshajn president, nuk e donin amerikanët, por ambasadori cili do të mburej më pas se kishte vendosur presidentin. Qeveria amerikane nuk hyn asnjëherë për të zgjedhur këtë apo atë president, por individi e bën dhe e bën ambasadori, ka thënë Berisha.